Valbona Selimnari na rëfen historit personale e merdi TV-a Duart në fyt. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ish Miss Shqipria Valbona Selimnari nën e fëmijëve, dy djemë të Kane dhe Deni, si dhe një vajzë që ka pagëzuar me emrin Vivien. Ajo ishte ftuar së fundmin në një intervistë ku foli edhe për fëmijët e saj. Valbona Selimnari u pyet nëse fëmijët e saj bëjnë ndonjëherë xhelos për të. Dhe Ish Miss i tregoi se në fakt tre fëmijët e saj kanë komplekse dhe jo xhelozi. Madje zbuloi se i kërkojnë që të mos shkoj as në shkollën e tyre. Më thon mos hajde në shkollë se do të thon jetçuni i bonës. Shpesh herë kanë pasur siklet të thonë që jemi fëmijët e Valbonës. Nuk është xhelozi se di kompleksin e tyre se kam kuptuar kur, ka ajo në emisionin ndryshe. Selimnari foli gjithashtu në lidhje me eksperiencën e saj të gjatë në televizion, kur ofeu provën e saj të parë së bashku me të motrën, para se të merrte pjesë në Miss Shqipëria. Unë televizionin e kam dashur që fëmijë, unë vërtet kam qenë sportiste, por para se të fillonte Miss Albania, unë kam shkuar në televizionin shqiptar së bashku me motrën time të madhe, dhe kemi bërë një provë për një emision për fëmijë. Kam dashur shumë televizionin, kam qenë 17 vjeç dhe nuk është se s'më pranuan. Në atë kohë që thoshte ai sa e shëmtuar je, tregoi ajo. Teksa po fliste për projektet e saj në televizion, Valbona veçoi disa programe ku kanë ndihmuar fëmijët në nevojë. Ajo aty tregoi se është hasur shpesh me situata të pazakonta, duke rëfyer dhe një rast konkret që i kishte ndodhur personalisht. Shkojmë në Breg të Lumit tek një nga ato fëmijët që po ndihmonim dhe takova të djalin. Dy fëmijë ja kishin marr ata të shtëpisë së fëmijës, sepse ai i përdorte, kishte 6 fëmijë, i përdorte për të ardhur, për të lypur, i kishin marr. Unë shkoj atje dhe filloi të më ankoheshe, bënte sikur qante, donte të mahi të mua, janë të papar, në një moment i thash unë, pse ti motrën fëmijët ku i çoje fëmijët ti? Ne s'kemi buk të ham, nga halli i nxjerrim, më tha dhe vjen ajo gota e sociales. Dje ka marrë 1 milion e x lek dhe thot ai vogli dhe më tha, o bona, i prishi ky në bigjoz, e disi me erdhi ti via duart në fyt dhe i thash ti si e për baba, rëfeu ajo. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.